I Kurtit me Vučić, kuptohet shumë qartë, është raporti i kryeministrit të Kosovës me presidentin e një vendi i cili nuk njeh Kosovën dhe jo vetëm që nuk e njeh, por investon çdo ditë për ta destabilizuar dhe për t'ia bërë të vështirë ekzistencën, pra nuk ka nevojë për shumë koment. Janë të tres bashku, sepse edhe veç shtetet e Ballkanit, përfshi dhe Serbinë, nuk mundën t'i shpëtojnë qenjes pjesë e komunitetit të shteteve. Dhe duke qenë pjesë e komunitetit të shteteve, janë të detyruar të ulen në për dreka dhe në për darka, pra nuk ka ndonjë rëndësi thelbësore. Ajo çfarë ka rëndësi këtu është raporti i Edi Ramës me Albin Kurtin. Raporti Edi Ramës me Albin Kurtin duhet thënë shkon për tej Ramës dhe Kurtit, duhet ta sqarojmë fillimisht këtë, sepse është raporti Shqipërisë me Kosovën dhe ky raport ka lindur pa Ramën dhe pa Kurtin, para Ramës dhe para Kurtit, dhe do të vazhdojë të ekzistojë edhe pas Ramës dhe pas Kurtit. Pra Rama dhe Kurti janë kryeministrat e radhës të Kosovës dhe të Shqipërisë, janë do më thënë stinor në mardhënjën midis Shqipërisë dhe Kosovës apo Shqiptarve të tjerë në Balkan. Nuk është era parë që ka pasur tensione midis liderve të Shqipërisë dhe të Kosovës, ka pasur tensione në vitet 90 midis presidentit Berisha dhe liderve të Kosovës, të krahëve të ndryshëm politik, ka pasur tensione edhe para vitit 90, tensione të Enver Hoxhës me liderët shqiptarë në Jugosllavi, nga më i madhi deri tek Sinan Hasani, ka pasur ndarje edhe në vitet 20, pra ndarja e Komitetit për mbrojtjen e Kosovës me pushtetin e Ahmet Zogut, pra ka pa, ja, kanë qenë gjithmonë këto, por raportet midis Shqipërisë dhe Kosovës kanë mbijetuar dhe janë sot raporte, po them, të shëndosha dhe të shkëlqyera midis popullit në Kosovë dhe popullit në Shqipëri, të cilët nuk pyesin se kush është Albin Kurti dhe Edi Rama, por ka një vedije të fortë komptare dhe shtetërore për njëri tjetrin dhe për qenë pra njëri tjetrit dhe për përkatësinë e qenit shqiptar. Pra këtë shikojun. Këto do të komentohen siç është komentuar secila marrëdhënie, por asgjë nuk vendosin Edi Rama dhe Albin Kurti për raportet e shqiptarëve me njëri tjetrin. Dakor, pyetja është çka ka ndryshuar? Domthonë, a është Albin Kurti që është tërhequr apo është Rama që është tërhequr? Se ne vler, jemi për të kuptuar që ka patur një ftoje, ka patur një përplasje, ka pasur dy qëndrime. Tani ku shkoi te qëndrimi i kujt është kjo? Ka pak vler, a u dorëzua Albin Kurti apo u dorëzua Edi Rama? Askush nuk ka shkuar tek qëndrimi askujt, askush nuk është dorëzuar. Janë të gjithë në pozicionet e tyre, por janë të detyruar të ndjekin një politikë të përgjithshme për Ballkanin. Nuk munden të kenë secili politikë të vetën dhe sipas dëshirave